10 vite burka kërkuar prokuroria e Stambollit për Sinan Idrizi në bashkëpronarin e Erlbenia e një kohës ishtë administratori flamurtarit. Ishte ky lajmi që qarkulloi këtë të martë në media turke, si pas të cilave Idrizi akuzohet nga biznesmeni turka Adnan Polat për akuzën e mashtrimit në vlerën e 3.5 milion dolarve. Këtë shumë, Polat pretendon se ja ka dhoni Idrizit në formën e një garancije për blerën e një kompanije nafte. Pas dështimi të marveshjes në lajmë thuet se biznesmeni turki kërkojnë mbrapsh garancin Idrizit, por nuk arriti të i merte Nga ana tjetër i Drizi kontaktuar nga TV Klan, tha se as ai e as avokatët e tij nuk kanë një informacion për një proces të tillë në Turqi, por nëse ai do të kërkohet, atëherë do të përballet me drejtsinë turke.